Përshëndetje, jam Arxhir Avdullo, jam pjesë e gjeneratës së parë në Akademinë e Marketingut Digital në Creative Hub. Duke qenë se para se me fillu këtë akademi, nuk kam pas shumë njohuri rreth kësaj fushe. Kjo akademi më ka ndihmu me zgjeru njohuritë e mia edhe me arritë një nivel profesional. Creative Hub është padyshim akademia e dur për me ndjek nëse dani me u futë në këtë fushë apo me zhvillu njohuri. Për mes bashkëpunimeve që Creative Hub ka me organizata dhe kompanitë të ndryshme, më është mundësuar puna praktike në organizatën SET dhe tani jam duke punuar në Agjensionin për Marketing Digital CYZ, në të cilin jam duke i praktikuar të gjitha ato që i kemi mësuar në akademi. Në CYZ jam përgjegjë për menaxhimin e rrjeteve sociale, planifikimin e përmbajtjes dhe publikimin e tyre në platforma digitale.